Klasat e nënta dhe cikli i shkollave të mesme të larta sa dhe kanë përfunduar vitin shkollor, një vit indikuar nga situata me pandemin, por që përfundimi i tij po kryhet në fazat të një normaliteti. Kështu ka thënë sot drejtori i arsimit në Feriza Jafrim Labjani, teksa ka përmendur vështirësitë dhe ndryshimet që janë bërë kalendarit shkollor, madje ka shtuar se me këtë situatë aktuale, shtatori do të nisë pa probleme në fushën e arsimit. Në fakt kalendari shkollor gjatë këtij viti ka pësuar ndryshime dy apo tre herë deri më tani. Këtë kjo ka qenë rezultati i pandemisë apo sistemit procesit mësimor i cili është zhvilluar edhe gjatë kësaj periudhe apo më mirë me thënë gjatë këtij viti shkollor. Kemi filluar me pandemi dhe po e përfundojmë me pandemi dhe nuk ka qenë lehtë për drejtoritë komunale të arsimit, por po besoj edhe me për ministrinë dhe të gjithë ata të cilët janë të involvuar në sistemin arsimor për ta përfunduar edhe këtë vit shkollor, sepse thash, kemi përfunduar në kushte pandemie. E mira tër kësaj është gjatë fundit të periudhës, gjatë fundit të kësaj periudhe apo të procesit mësimor, ne kemi një rënje të infektuarve, kemi një vaksinim pak më të madh të qytetarëve dhe kjo po na bën që të ndihemi komod dhe të ndihemi të sigurt, nëse mund të themi kështu, që nga shtatori i vit nga shtatori të fillojmë ashtu siç kemi qenë vazhdimisht në bankat shkollore. Pra, të kthehemi të gjithë në procesin mësimor dhe ta përfundojmë procesin mësimor ashtu siç ç'është duhet të përfundohet. Kurse sa i përket kalendarit shkollor, i fundit për ndryshim që ka pësuar, është se ka pësuar me 5 ditë përfundimit të mëhershëm të procesit mësimor për klasë të cilat janë të caktuara dhe tani më dim që maturantët vetëm e kanë përfunduar procesin mësimor, kurse nga dita e sotme e përfundojmë edhe nxënës të klasëve të 9-ta, 10-ta dhe 11-ta. Do thotë procesi mësimor do të vazhdojë për klasë parafillore deri në klasën e 8, deri me 2 korrekt, ashtu siç është paraqitur edhe në kalendarin e fundit shkollor që i cili na ka ardhur ndryshim nga Ministria e Arsimit. Në anën tjetër, sipas paralajmërimeve të shtunën, pritet të mbahet testi maturës. Mësues dhe drejtorat e shkollave të mesme kanë marrë instruksione dhe po vazhdojnë me përgatitjet për këtë proces. Po, tani më dihet se 26 qershori është dita kur do të mbahet testi maturës. Ne e dimë që fillimisht testi maturës ka pas të mbahet në dy pjesë, ashtu siç është mbajtur çdo vit, mirëpo vitin e kaluar dhe këtë vit do të mbahet vetëm në një ditë. Dhe kështu që ne tani më si drejtori komunale e arsimit kemi marrë të gjitha instruksionet nga Ministria e Arsimit dhe në bazë të atyre instruksioneve dhe rekomandimeve të cilat ati kemi, ne jemi duke bërë përgatitjet dhe po besoj që me 26 qershor që do t'i bije ditë shtune, ne do të jemi të gatshëm për t'i pritur të gjithë maturantët dhe për ta përfunduar edhe këtë proces ashtu siç duhet të përfundohet. Këri çka mund të themi është që maturantët t'i urojmë sukses, t'i urojmë shëndet dhe t'i urojmë që ta përfundojnë edhe këtë test para se të fillojnë jetën e tyre tjetër akademike, e cila me siguri se do të jetë edhe me sfida. Por thash, e mira është se jemi duke e bërë në një situatë krejt ndryshe nga viti i kaluar dhe e mira është do të kalohet edhe ky proces ashtu siç jemi duke planifikuar për ta përfunduar me sukses. Në komunën e Ferizajt, procesi mësimor është zhvilluar konform situatës me pandeminë dhe kushteve që kanë ofruar shkollat. Siç dihet gjatë këtij viti, për shkak të rritjes së shkallës së infeksionit me COVID-19, disa shkolla përkohësisht kanë kaluar në mësimin online, ndërsa procesi arsimor është zhvilluar sipas variantit B që kanë nënkuptuar mësimin në grupe. Me dy korrekt pritet ta përfundojnë mësimin edhe nivele tjera.